Ebrajt për shëndes, të kështu është shtyrë dhe seansa në orën 10 drejtorës 14 për 7 mjekët dhe zyrtarë të spitalit në onkologjik të cilët të njëshin dhe me masën e sigurisë ditën e sotme. Po, jetë ashtu si kundër dhe ju e përmëndët, seansa e parashikuar të niste në orën 11 të në gjykatën e posaqme pas transferimit të dosjes nga Prokuroria e Tiranës drejtë të Prokurorisë së posaqme, është shtyrë për 7 mjekët, pasi avokatët e tyre mbrojtës i kërkuan gjykatës kohë që të njihen me aktet e dosjes. Duhet thënë në fakt se fillimisht shtetimet janë nisur nga Prokuroria e Tiranës për mjekun Edmond Gashi, por edhe për 6 personat e tjerë, ku në fakt Edmond Gashi është duke u hetuar me masën e arrestit shtëpiak me akuzën e shpërdorimit të tyrës, pasi si pas prokurorisë së kryeqytetit, Gashi akuzohet se pikërisht është ai personi që ka organizuar të gjithë skemën, teksa në bashkëpunim dhe me mjekët e tjerë apo dhe me punonjës të spitalit onkologjik këtu në kryeqytet, orientonin pacientët që kishin smundje të rënda tumorale që të drejtoheshin nga spitali shtetëror drejt klinikës së tij private, duke përfituar shuma monetare. Pikërisht për këtë prokuroria ka dyshime, bazuar kjo edhe në përgjimet apo edhe në komunikimet në WhatsApp mes antarëve të tjerë, pra mjekëve të tjerë apo dhe mjekut Edmond Gashi, se orientonin pacientët në kundërshtim me ligjin që të drejtoheshin nga spitali shtetëror drejt spitalit privat, e kjo në kundërt pagesave. Deri në këtë fazë duhet thënë në fakt se prokuroria nuk është se e ka ngritur ende akuzën e korrupsionit, është prokuroria posaçme, ka qenë prokuroria e Tiranës që ka pretenduar se ka dyshime për korrupsion, duke referuar këtë vepër penale prokurisë së posaçme, që do t'i duhet ta provojë tashmë pas mbritjes së dosjes nga prokuroria e Tiranës drejt prokurisë së posaçme. Mjekët janë paraqitur ditën e sotme në orën 10, në orën 11 në ambientin e gjykatës së posaçme, atje ku do t'ju komunikohet edhe akuza e prokurorisë apo pretendimet e prokurisë në lidhje me skemën e organizuar prej tyre për orientimin në mënyrë të palishme, le të themi, të pacientëve nga Spitali Shtetëror Onkologjik drejt klinikës private që ishte në pronësi të babait të Edmond Gashit, por në të vërtetë ishte në pronësi të këtij fundit. Ermal, të flasim edhe për një tjetër çështje, për shërbime të munguara për të cilat ka pasur një numër të lartë kallëzimesh në prokurori, por për çfarë bëhet fjalë? Atëherë jeta bëhet fjalë në fakt për veprën penale të mashtrimit, ku një sër qytetarësh janë drejtuar prokurisë së kryeqytetit. Bëhet fjalë për të paktën 144 kallëzime vetëm në 3 mujorin e fundit, ku qytetarë të ndryshëm janë, po themi, janë mashtruar nga persona që ofrojnë shërbime, sikundër janë arkitektët, persona të tjerë të cilët ofrojnë edhe shërbime të tjera, të cilët në fakt qytetarët janë drejtuar prokurisë me akuzën e kallëzimit, me akuzën e mashtrimit dhe mashtrimit me pasoja të rënda. Deri në këtë fazë, pra vetëm në 3 mujorin e fundit, nga 144 kallëzime, 66 janë regjistruar si procedime penale, çka do thotë që prokuroria ka mundur të provojë se këta persona deri në këtë moment mund të jenë mashtruar pikërisht nga këta persona të tjerë të cilët ofrojnë kryesisht këto shërbime, sikundër janë edhe ajo që përmendëm arkitektët. Nisur kjo edhe nga fakti se vetëm pak ditë më parë këngëtarja e njohur Bleona Qereti është drejtuar gjykatës penale të Tiranës, ku prokuroria ka kërkuar, le të themi, pushimin e akuzës së mashtrimit me pasoja të rënda, që vetë Bleona Qereti kishte ngritur nda një arkitekte e cila kishte mobiluar banesën e saj, por nga ana tjetër nuk kishte ofruar asnjë shërbim sa i takon mobilimit. Dhe pikërisht, gjitha këto shërbime të ofruara të pretenduara nga ana arkitektes janë kallëzuar në prokurori të kryeqytetit nga këngëtarja Qereti, ku kjo e fundit ka pretenduar se nëpërmjet mashtrimit, duke mos i ofruar asnjë nga shërbimet e pretenduara, ka shkaktuar një dëm prej të paktën 115.000 euro, pasi asnjë nga shërbimet e ofruara, sikundër ka qenë arredimi i apartamentit apo edhe rikonstruksioni i një apartamenti i cili ishte në pronësi të dy prindërve të Bleona Qeretit, por nga ana tjetër studio arkitekturor nuk i ka ofruar këtë shërbim, duke detyruar kështu këngëtarën të drejtoheshe me kallëzi prokurisë së kryeqytetit. Sikundër e përmenda, përveç këtij rasti, në 3 muajt e fundit, të paktën 144 kallëzime janë drejtuar në prokurinë e kryeqytetit për akuzën e mashtrimit apo mashtrimit me pasoja të rënda, ku 66 prej tyre janë duke vijuar veprimet hetimore për të parë nëse ka përgjegjësi penale ndaj këtyre personave apo jo. Ermal, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet në lidhje edhe me këto dy çështje të rëndësishme. Faleminderit juve.